Përshëndetje, mirë se keni ardhur në pasditën tonë Lejla. Shpresoj që ta keni kaluar mirë këtë temperaturën e lartë dhe besoja kemi marrë dorën gjithë këto muaj verë. Këtë punë kemi, do kemi edhe muajin e ardhshëm me gjasa dhe në shtator, sepse një gjë është e sigurt që motit duke merret vesh me këto kapriçot e ti. Duke shpresuar që ti keni mbaruar ato impenjimet tuaja ditore, tani ju ftoj që të uleni në atë divanin tuaj të preferuar apo në këndin e preferuar të shtëpisë edhe të flasim për gjëra shumë të lezetshme, as pak impenjative, por me shumë ngjyra. Për çfarë do të flasim sot? Ndjekim promën e rikthehemi në studio. Ndalesa e parë në këtë pasdite do t'i rezervohet pushimeve, edhe do t'jetë me thënë drejt një dilemë që është shumë e vështirë për t'u sjedhur. Dhe kam përshtypjen që edhe me të ftuarët që do t'i prezantoj pas pak, nuk do arrim të jemi në një konkluzion ku të gjitha do të bijem dakord. Megjithatë do të flasim për pushimet. Pushimet që kur vjen momenti për t'i planifikuar jemi në mëdyshje, ose më sakt, e dim që duhet të shkoj me familjen, po na qan pak zemra për pak shoqëri, për të kaluar ca pushime shkujdesur. Sigurisht që kur vjen pastaj tek ajo familja që normalisht mamat edhe babat duhet të kalojnë kohë me të veçlit e tyre, kanë kusht pa negocueshëm që pushimet duhet të jenë me të veçlit e tyre. Por nga ana tjetër, ekziston edhe ky koncepti që sa janë të vegjël bëjnë pushime se pastaj nuk do duan të vinë më me pushime me ju. Dhe sigurisht e vërejm këtë shqetësimin edhe tek prindrit që i kanë fëmijët e tyre jo më të vegjël, por që kanë filluar të rriten, adoleshent apo më të rritur akoma që fillojnë edhe nuk duan të shkojnë me prindrit për pushime, po duan të shkojnë vetëm me shokët. I prezantoj me një herë të ftuarat e mia të para, Santana Çomorra, gazetare, mirë se erdhe e dashur, që me thënë të drejtën, njiheshim prej shumë kohësh personalisht, po virtualisht, virtualisht. Dhe jemi njohur pikërisht për shkak të një pal pushimeve, për të cilat do të tregoj. Po jemi njohur për një shkak të pushimeve, po ishim njohur përpara, nuk isha emisi, po do flasim edhe për çështje profesionale, po nga që po flasim edhe për pushime, do doja që të tregonim pastaj diçka më tepër. Pastaj do të kemi në studio edhe Arjona Marra, psikologe, mirë se erdhe e dashur. Mirë se erdhe, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që pranuat. Tani, pa i nisur diskutimin edhe nga ana profesionale, një ndjesi para prake nga se cila për jush, pushime me familjen apo me shoqërinë, Santana? Sigurisht që ka vend për të dyja palët, mendoj unë, si për shoqërinë, ashtu dhe për pjesën familjare. Pjesa familjare sigurisht që është më rëndësishme dhe është më e programuar, në sensin që ti e di se në ato ditë apo në ato muaj të vitit do kalosh pushime me familje. Ne na patëm fatin të ishim me shoqërinë dhe kaluam një pushime shumë bukura, sepse nuk është një si escape, është një lloj aratisi që çdo njëri nga ne besoj se ka të nevojshme për të thyer atë rutinën e përditshmërisë apo dhe rutinën që ai e di të pushimeve të tija. Në qëse dhe je me familjen tija, i sigur që do e dish atë programin tënë se që do kesh, varet dhe nga grup mosha e fëmive që ti ke, sigurisht që ka të bëj shumë, dhe nga vëndi ku ti do të kalosh pushimet e tua, destinacione që ti do ndjekësh. Që që me pushimet me shoqërinë, unë mendoj se janë pushime aratisje, pushime dhe diku qefi, pa komplekse, me pjesën që ti mund të gjesh sinkronizim me grupin dhe cilën ti shkon, dhe normalisht kur flasim për shoqërinë, është një shoqëri e konsoliduar për vitesh dhe ti mund ta bësh. Un jam edhe për pushime, nuk është të thënë që pushimet mund të jenë shtatëditore me shoqërinë, po mund të jetë dhe një fundjavë gjatë, e premte deri tek e diela. Kështu që i kënaqet që ti mundësisht, domethënë, mund të targetohesh dhe sigurisht kur ke fëmijë të vegjël 2-3 vjeç, ne e kemi provuar dhe vetë që nuk janë pushime të mirëfillta sepse sigurisht ti je i varur nga fëmia, ja nga programi i tij, nga oraret e gjumit, nga gjithçka, nga daljet e tij në plazh, nga argëtimet e 5 ditës, nërkohë që kur je me shoqërinë, je i lirë në sensin që edhe sikur të zgjasim më shumë orari i ndenjes apo qëndrimit me një pije përpara, nuk të kushtozon më asnjë gjë, je i lirë domethënë. Kjo është ajo pjesa që ka ndryshim shumë të madh ndërmjet pjesës familjare dhe pjesës shoqërore. E morëm një ndjesi të parë. Unë kam mshijuar shumë, thënë të drejtën, unë duk një arati se kisha kohë, ndoshta edhe prej faktit që prej pandemisë njerëzit nuk kanë ulltuar dhe ky lloj ultimi, ky lloj pushimi më solli më rizjoj në një farë mënyre.
Okej. Çdo vit planifikoj këtë pjesën që këtë vit jam me shoqërinë edhe nuk ka. Por sa herë që vjen vera, pastaj më duhet patjetër që t'i lë, sikur të paktën 5 ditë për familjen. Më duhet që t'i lë. Por me dëshirë mund t'i kishte kaluar dhe ato 5 ditë të vazhdonte të bënte qejf me shoqe. Fatmirësisht akoma nuk kam ato okupimet e familjes, jam akoma shumë e re. Por sido që t'jetë prapë kur vjen vera, I shijoj dhe ato pushimet me familjen dhe nuk I shpëtoj asnjëherë. Në sensin e mirë të fjalës dhe mendoj që është e nevojshme si për ne, por dhe për prindrit. Është absolutisht e nevojshme. Prindrit, me thënë drejtën, duan shumë. Do të na vijë ai momenti kur do të duam që fëmijët të pushojnë me ne dhe ata nuk do duan më siç e përvënda edhe pak më parë. A shohim shumë shkurt vetëm pak opinione nga miqtë tan virtual se si e përjetojnë këtë punën e pushimeve, çfarë do të zgjidhin të pushonin me familjen, me fëmijët e tyre. Apo me shoqërinë, regjia më ndihmoni vetë sa për një shije dhe pastaj do të vijojmë bisedën. Me shoqërinë pasi I herë me beba s'kam, më mirë më vonë. Do të thënë është në rastin tënd, që është ende pa impenjuar. Të rrish pak qet pa fëmijë, po këto na I ka falë Zoti dhe normal me fëmijët janë jeta e çdo prindi. Jam patjetër. Ndërkohë kemi një opsion tjetër që unë nuk e kisha fare në konsideratë. Po pra tash. Vetëm fare Santa. E po tani po do të kemi 365 ditë që ti destinojmë për ditë të përcaktuar. 5 ditë vetëm, 5 ditë me prindrit, 5 ditë me kushërinë, po bëj ndajm. Në fakt jashtë aplikohet shumë kjo si metodë dhe ka shumë të rinj dhe të reja të cilët shkojnë me pushime vetëm, ndërsa në Shqipëri, edhe pse mund të jenë shumë mirë financiarisht, shumë të pavarur, prapë diçka I pengon për të shkuar vetëm me pushime. Edhe pse po ndryshon. Që janë jashtë, shkojnë në destinacione të huaja. Po, nuk është se frekuentojnë të themi vendin e tyre aty ku jetojnë. Po, është e vërtetë. Është një eksplorimi që ata bëjnë për të njohur dhe vende të reja, kështu që është shkon, ma mendja që te rinia e sotme ka nisur kjo pjesë. Po, po ndryshon, po që me ato çantat në shtëpi dhe nisën aventura. Për aventurë. Është e shëndetshme, themi nga ana psikologjike, njësoj e mirë, njësoj është e shëndetshme të kalosh pushime me familjen dhe të kalosh pushime pastaj vetëm me shoqërinë. Pushimi është I shëndetshëm, sido që ne zgjedhim ta bëjmë atë. Është I domosdoshëm dhe sigurisht pra që kosa ne argëtohemi, nuk ka rëndësi se është me shoqërinë ose me familjen, është gjithmonë I shëndetshëm. Pastaj është çështje prioriteti dhe çështje zgjedhjes se si ne duam që se si ne argëtohemi më tepër, por që për sa I përket të qenurit të shëndetshëm, sigurisht që është e shëndetshme, por për pjesën e familjes do theksoja që pushimet janë një mundësi shumë e mirë për të kaluar kohë cilësore me familjen dhe mendoj që është një opsion shumë I mirë për atë rritjen e marrëdhënies së brendshme midis familjarëve dhe në këtë koncept mund ta shikojmë që me familjen ndonjëherë mund të ketë më shumë benefite në këtë aspekt, ndërsa për shoqërinë ndoshta mund të jetë margëtuese dhe kjo sjell më shumë benefite pasaj për çlirimin e stresit. Me gjitha të tham që e shëndechme është, pa qka subjekte me cilat I kalon për shumë dhe tua? E ta jo që ta aty që duat rri vetëm, për më është e shëndechme. Shumë është e shëndechme. Se më kujtua filmi Hal Lutu Dashuro, I të prej loja e që nuk flisë të fare nëse mbani mënd të kurajo bali në bali dhe një nga personazhet nuk fliste fare sepse ishte për qetësinë e saj shpirtërore të gjitha. Po, të qëndrohej rahat me të qenurit vetëm dhe për aq kohë sa ti je rahat dhe argëtohesh, sigurisht që është e shëndetshme. Santa Dina the pak që kur pushon me shoqërinë, pra është kjo arratisja e ëmbël, je I lirë. Je I lirë, nuk ke përgjegjësi. Absolutisht. Me thënë të drejtën, dhe ne mamat vdesim që të mos dëgjojmë tërkohës fëmijët që na thonë mama, hëngri sëngri, ju prish rutina e vetë, jo, kjo ushimi I pëlqen, jo, kjo si pëlqen. Ndërkohë që me shoqërinë ti edhe mund të mos prekësh asgjë në një vaft, por mund ta kalosh atë ta bësh skip dhe vazhdo me vaftin tjetër. Njëkohësisht mund të jesh shumë I lirë në të gjitha oraret e daljes. Në më thënë, ti planifikon ditë shka për të dalë dhe je I lirë për të shkuar ku do me shoqërinë. Ndërkohë që me fëmi nuk mund të bësh një udhëtim, edhe në qëse je në një hotel dhe do të shkosh të vizitosh brendi qytetin, apo të dhe të bësh shopping, me fëmi do mendosh 2-3 herë para se të vendosë. Ndërkohë që me shoqërinë nuk kam... Je më fleksibër, je më I komod me shoqërinë. Dhe tani, çfarë na kënaq ne nga pushimet me familjen? Fillojmë bëjmë çike dhe listën, se me shoqërinë kemi të qartë. Çfarë na kënaq me familjen, kur kalojmë kohë dhe pushime familje? Akoma më shumë, mendoj që pjesa familjare vlen edhe ti
ti kënaqesh me fëmijën, sepse normalisht ne kemi një ditë të zënë, të impenjuar, të rgjat gjithkohës me impenjimet tona në punë. Normalisht kur je me ata dhe je shkëputur dhe nga realiteti shqiptar, varet se ku e zgjedh dhe se çfarë për të shkuar, por përsëri ndjen ato kënaqësinë sepse i shikon më afër, qëndron me ta, të flasin për gjëra që ndoshta në atë moment gjatë ditës së përditshmërisë tënde nuk kanë mundur dot të shprehin dhe ti njihesh dhe me një pjesë tjetër të tyre. Më pëlqen shumë fakti kur fëmijët e mi interesohen për pjesën e arkitekturës, për pjesën e historikut të vendit që shkojmë, i pëlqen anët sportive, aktivitetet sportive, domethënë gjithçka e tillë të ngrohtë, të mbush është normalisht. Është komplet procesi i argëtimit i cili të lejon që të njohësh fëmijën edhe më mirë dhe të jep një dimension tjetër. Të jep të opsion vetë procesi i argëtimit që ndonjëherë në rutinë mund të jetë shumë i kufizuar, ndoshta vetëm në fundjavë ose e vërtet. Po është i kufizuar sepse kam bërë domethënë me rritjen e fëmijëve të mi, përpara sigurisht nuk e njihnin në pushimin aziatik apo sushi dhe nuk e praktikonin për fëmijët. Normalisht tani me rritjen që kanë kaluar nga mosha 10 deri më lart, e shoh që i pëlqen, do të njihet me një gjë të re, domethënë edhe ata vetë janë kurioz për të provuar gjëra të reja. Ndërkohë që përpara sigurisht ishte i kufizuar që nga ushqimi atyre, në momentin që ti shkoje, gjëja e parë që ne mendonim kur shkonim në pushime, ushqimi si do jetë, vendi është afër, distanca nga deti në hotel. Do të thonë, ndërkohë që me shoqërinë këto gjëra nuk janë asgjë, do të thonë, s'ka arsye, janë të pakonsiderueshme fare. Ndërkohë që me fëmijët është sigurisht janë gjëra të tjera që vijnë në listën e për të bërë. Dhe mendoj që e gjithë ky kompleksitet i pushimeve i 15 ditëshit që ne e quajmë gjithmonë e dy javshit normalisht merr vlerë nga momentet që ato kalojmë me njëri tjetrin. Dhe sigurisht të gjitha mbeten kujtime dhe prandaj thon fotografi dhe kujtime se sot jemi bër vazhdimisht bën foto dhe nuk ne e kuptojmë vlerën e kujtimeve, por më përpara kur kujtojmë veten tonë që shohim fotot, themi kemi qenë me pushime atëherë me mamën e babin në ato vende. Kështu që janë të tjera gjëra. E nëse do të flisnim për avantazhet e disavantazhe për secilin tipologji të pushimeve, disa avantazhe, ne pak a shumë folëm, folëm për kënaqësi. Është një aspekt i familjes kur ke fëmijë, por është aspekti që shkon me prindrit dhe je një i rritur. Dhe këtu ka shumë avantazhe dhe disa avantazhe, por një avantazh është që disa gjëra i ke gati nga prindri. Ja flasim pak për avantazhe tani, ato po që janë pushime. Për të rriturit të cilët shkojnë me prindrit, ka shumë avantazhe. Personalisht, disa vakte janë gati, nuk duhet të shqetësohen për ato gjërat që duhet të marrë me vete. Pra ti shqetësohesh vetëm për çantën e plazhit, do të shqetësohen vetëm për gjërat personale. Ndërkohë që nëse më griset një bluzë ose nëse më duhet një paracetamol, është gjithmonë mami aty që e ka marrë gjithë shtëpinë me vete. Në këtë aspekt, them unë që ne vetë pala tjetër është avantazh. Na duhet ai 3 ditorsh ose 5 ditorsh. Apo 65-a. Po mund ta bëjmë edhe një javë. Po. Kështu që kjo është një lloj, kjo që kemi ne në rolin e tim dhe të Julkës, mendoj që është një lloj katarsis, domethënë ti mbarsesh gjithë vitin dhe këto 5 ditorshin tënde apo 7 ditë që kushton shoqërisë pastaj është tjetër mohabet. Ja, një avantazh. Vjen një mamë që vjen me energji shumë të mira, e karikuar shumë mirë, merr pozitivitet, nuk i shikon domethënë. Ja, më thuaj pak tani, e bërë me shumë qejf valigjen për të gjithë familjen, me të gjithë të avarirat që kemi ne si mama, se normalisht duhet bëjmë nga në pak stres aty, dhe në fakt është dhe një koncept që quhet stresi pushimeve. Dhe gratë, të flasim pak për të stresin? Po, gratë e përjetojnë shumë, këtë kanë tendenca të përjetojnë më shumë se burrat, dhe është pikërisht kjo tendenca që ne kemi për të kujdesur për çdo gjë, sidomos në rolin e nënave. Dhe është ajo holiday blues, pasaj që është pas pushimeve. Kështu që gjithmonë pushimet nuk janë gjithmonë ajo periudha shumë e bukur, madje sipas një studimi që po lexoja së fundmi, një javë para pushimeve, pra ajo java përgatitore, ishte një javë ose ditë të cilët shënonin nivelet më të larta të stresit për prindrit ose për ata që ishin organizuesit e pushimeve. Dhe ishte pikërisht kjo pjesa e kujdesit për të pasur çdo gjë. Por ishte edhe një koncept tjetër shumë interesant që kishte të bënte me blerjet për pushime. Ato blerjet që fillojnë blu para se të nisim me pushime, blu pasi kthehemi nga pushime. Edhe fillon të mendosh që di muaj përpara kam peshqirat e dur, kam rrobat e banjes të dura. Dhe gjithë kjo domethënë ishte një lloj akumulimi i cili
mund të ndikonte edhe tek ato 5 ditë ose 10 ditë pushime që ne mund të kemi. Pastaj është ajo pjesa post pushime, kështu që ndonjëherë pushimet nuk janë vetëm relax. Dhe ka dhe një koncept të shumë të rëndësishëm se si ne pushojmë. Për shembull, në aspektin e të qenurit me shoqërinë, është kjo pjesa që ti e më e zhdërvjellët, më mund të tolerosh vetes të pish disa netë resht, të hash ushqime më të shpeshta, por realisht ne kemi shkuar për pushime, për t'u argëtuar, por nga ana tjetër ne jemi duke lodhur trupin, sepse jemi duke konsumuar më tepër alkool, më tepër vakte të shpejta, vakte të cilat nuk janë shumë të mirë organizuara dhe trupi jon kalon atë pjesën që del nga rutina dhe del nga ajo si thua rutina përditshme e ushqyerit dhe ndonjëherë ne duke dashur të relaksohemi ne mund të lodhim trupin, kështu që është shumë rëndësishme të dim se të bëjmë pushime. Relaksojmë psikologjikisht, por nga ana tjetër penalizojmë trupin. Në momentin që jemi me fëmijë, po sigurisht që normalisht prishet rutina që ti ke. Që nga ushqimet ndodh shpesh, neve marrim dhe ilaçe me vete për stomakun vazhdimisht, domethënë me kujtohet pjesën e valixhes, që janë të pashmangshme këto pjesët. Gjithsesi, kur je me shoqërinë, mendoj që po të vi kjo dhe mendoj që nuk është ndoshta ka shoqëri që realizojnë që mund ta kenë për vit një 3 ditorë ose 5 ditorë me njëri tjetrin, por është një luks, se jo të gjithë mund ta bëjnë, është e pamundur domethënë. Është një luks që ti të vjen dhe sigurisht ose është situatë megjithatë do të ishte e shëndetshme, a? Sigurisht, ishte edhe e rekomanduar. Edhe kjo mund të jetë një formë katarsisi, sepse domethënë je ke atë liri për të shfrenuar 3-4 ditë dhe për të qenë komplet pas edhe një lloj bariere dhe impenjimi. Megjithatë, nëse jemi të disfavoret, kam mbështypjen goca që pushimet me shoqërinë, po ti krahasojmë pushimet familjare, po duket si po kushtojnë më pak se ti paguam vetëm për një. Varet nga destinacionet, ndërkohë që për familjen je për katër. Kështu që varet nga destinacionet, po. Përsëri varet. Për shembull në rastin tim, që un jam një e rritur me prindrit, ne jemi tre persona të rritur që ka secili buxhetin e vet. Në rastin tim është e kundërta. Është e kundërta që po jemi në shoqëri. Ndërsa në shoqërin gjithmonë harxhohet më tepër. Besoj sepse tendencat për të qenë më afër luksit, më afër sepse këto janë pushime familjare dhe prindrit zakonisht zgjedhin nuk e konceptojnë dot luksin dhe zgjedhin vende ekonomike. Ndërsa për rastin tuaj që jeni familjare, besoj që kosta mund të jetë pak më ulët. Okej. Unë tani do doja në fakt të qëndroja tek një koncept që ka filluar të bëhet shumë popullor. Nuk e dinë se i keni juve fëmijët adoleshentë, por adoleshentët kanë filluar që të kërkojnë që të shkojnë me pushime vetëm. Pra, të shkojnë në pishina vetëm, të mos shkojnë me prindrit për pushime fare. Në një mosh kaq të hershme, e keni vënë re si gjë dhe nëse e keni vënë re një koment dhe pastaj të përpiqemi të kuptojmë se kur është ajo mosha e dur që ne prindrit, okay, mund t'i japim nga pak liri edhe nëse e flasim për pushime. Të djali im që është 15 vjeç, në fakt ende nuk ka nisur, por ajo që unë gëzoj me ta është pjesa shoqërore dhe ne njihemi dhe familjarisht me njëri tjetrin, kështu që njëri nga ne mund të çojë ata në një pishinë në rastin konkret që the, apo të bëjë një aktivitet sportiv, se nuk është të thonë vetëm të shkojnë afër detit dhe afër pishinës, dhe më thonë, është të bleshën të bëndë diçka tjetër më argëtue, sepse se janë 3 muaj pushime dhe për fëmijët dhe në moshën e tyre mbi të gjitha, është më vështirë akoma ti ofroj atë që ai do. Shumë më vështirë. Kështu që unë jam munduar t'ja të alternoj, duke për shumë që nesër ai do ketë një të ftuar një nga shokët e tij, duke rënë konsensus me prindrit që të vi dhe të rinj 3-4 ditë. Dhe mua më duk dhe kjo pjesë në fakt më erdhi shumë mirë, sepse unë mbaj mend vetë fëmirin time që ne kështu shkonim, domethënë shkoja te shoqja një javë në Durrës. Po, shkonte me pushime na merrnit me vete. Me vete. Po, të mundom shi. Ne tani kemi ca barriera, domethënë është e pamundur që unë ta lë fëmijën dhe vetë kam që ti pa e njohur shumë mirë, pa ditur se ku shkojmë. Ndërkohë që ne nuk i kemi pasur fëmirin ton fare të lloj gjëra, sepse më pak njerëz dhe më e mundshme për të marrë vesh dhe më e sigurt, më e sigurt, sigurisht. Kështu që kjo pjesë më kënaq dhe unë i mirpres, më thon, nëse unë ofroj një mundësi që ata të argëtohen, deri tani nuk kanë akoma nuk kanë nisur. Nuk kanë kërkuar. Jo, akoma nuk kanë nisur, shpresojnë çik më vonë, deri tani jo, domethënë. Kur do të ishte e pranueshme për ty? Pra, kur do të ishte mami Santa e gatshme që ta lindte birin të lirë që të kalonte të shkonte një ditë? Do të isha shumë e sigurt. Duhet isha realisht shumë e sigurt që ata do shkonin. Për shembull, un kam ndëjtu vetë tek katodromi për të luajtur çunat. Domethënë, ilaçe aty dhe vajta i mora, i ndisha me sy,
prapa akoma nuk jam. Pra mund të shkojmë për pushime me shokët, por nën vëzhgimin e prindërve gjithmonë. Patjetër, se nuk mund, janë shumë të vegjël ende. Okej, dhe nga ana psikologjike, si duhet të reagojmë ne prindrit kur ka ardhur kjo mosha, edhe thonë që, oh, ma, vetëm ju nuk më lini, të gjithë shokët dhe shoqet e mia shkojnë në plazh me njëri tjetrin, si duhet i përgjigjemi ne që nuk jemi fare gati që t'i lëmë, pikërisht, sepse ndoshta nuk e kemi këtë sigurinë, ku shkojnë, çfarë bëjnë, e gjithë dita është shumë e gjatë, kemi atë mirakun mos kështu, mos ashtu, edhe pse kam përshtypjen që është problemi ym, po si duhet reagojmë, si duhet sillemi, si duhet t'i argumentojmë. Është një gjë të rishë mos e kput, unë sigurisht që e lë në pjesën e një argëtimi të tipit një kinema, apo për këto nuk janë pushime. Këto janë pushime, prandaj. Ndërsa në pjesën e pushimeve ende jam që Në fakt, para se të them si duhet të reagojmë, është rëndësishme të kuptojmë kur shkojnë fëmijët në pushime, do të thotë që ata shkojnë grup dhe mundësisht jashtë qytetit ose mund të rinë disa ditë. Ndërsa kjo pjesa e shkuarjes në kinema, besoj që nuk hyn tamam tek pushimet. Dhe nëse një fëmijë kërkon pushime, për shembull, një grup shoqëror, mund të jenë 17 ose 16 vjeçar të shkojnë në plazh për disa ditë. Ka shumë rrisqe realisht, duke filluar që nga risku i parë që është rreziku për jetën, që është ndër më kryesorët. Në Shqipërinë nuk e kemi shumë pjesën e krimeve që të kemi më shumë dhunën në familje dhe nuk kemi shumë eksperiencë të këtyre personave që vriten me pushime. Të paktën në Amerikë, Australi janë shumë që adoleshentët rrezikojnë te kjo pjesë. Por në Shqipëri ama është rreziku po ashtu si në gjithë botën, alkooli, droga, jeta seksuale, të cilat janë shumë të predispozuara që në këto kohë pushimesh të ndodhin. Dhe fëmija duhet të parapërgatitet se si mund të reagojë nëse një shoku vet mund të pi më shumë se ç'duhet, mund të aksidentohet pa dashje, domethënë janë shumë situata të cilat për një prind të fare domethënë. Jo, e vetja mënyrë që mund t'i lejosh dhe mund të bëhet janë kampet verore. Kampet, edhe unë sa po do ta thoja, është një mundësi shumë e mirë, janë këto kampet të cilat janë me ka vëzhgus të rritur ose si përmarës të rritur që e marrin për sipër dhe unë kam provuar vetë këtë gjë dhe kam pasur sigurinë e prindërve, por ndën të njëtën kohë kam qënë dhe e pavarur për disa ditë komplet jashtë familjes, po ka qënë një opcion shumë i mirë dhe mendoj që është ideal për adoleshentët. Tani, unë do doja të kalonim shpejt e shpejt tek disa pohime të psikologëve. Një gabim të cilin prindrit e bëjnë vazhdimisht tonë ato, është që i organizojnë pushimet sikur fëmijët jenë ende të vegjël. Dhe me shumë gjasa fëmijët në rritje nisin edhe nuk kënaqen më me familjen. Sidomos në kulturën shqiptare. Sidomos në kulturën e kemi shumë të theksuar. Në kulturën shqiptare, domethënë pushimet janë 10 ditë në plazh, mundësisht mund të jetë një tadhom për shumë vite. Dhe nuk ka opsione. Nuk ka opsione. Dhe kjo gjë i mërzit. I mërzit për shumë. Po monotonie, sepse ai e di se çfarë pret. Dhe ne nuk e marrim shumë parasysh që fëmijët të paktën ata që janë nën moshën 10 vjeç e kanë shumë të rëndësishme në që thjesht të jenë brenda programit të tyre. Okej, okay, mund të marrim pra edhe një feedback nga fëmijët se çfarë do donin të bëjnë. Atëherë, unë në këto kushte që jemi, unë zakonisht ne kemi preferuar shumë pjesën e Alpeve të Italisë. Dhe vërtet fëmijët e mi të kësaj moshe, domethënë, argëtohen, përse argëtohen, sepse ka shumë sporte ekstreme, si zipline, kanë bicikletën, bën ecje, që ka shumë gjëra për të bërë, kënaqet edhe më shumë, edhe ka shumë gjëra fizike, i cili është më unë sigurisht se kjo është e gjitha pasaj. Mirë, po tani kam përshtypjen që në këtë periudhën e Covidit me të gjitha masat, të gjitha gjërat është pak më vështirë, por më tutje sigurisht që mund ta marrim në konsideratë. Sipas psikologëve, fëmijët kanë nevojë për të socializuar, por kanë edhe një moshë ku nuk është edhe aq e lehtë që të krijohen miqësi. Një këshill strategjike është ajo që bën edhe Santa, është marrja me vete, me pushime, një mik apo një mikesh të djalit apo vajzës. Okej, okay, kështu që është një gjë që funksionon shumë mirë. Pra, me sa kuptuam ne nga e gjithë biseda, që është e sigurt që duhet pushuar dhe është shumë e rëndësishme dhe shumë e shëndetshme dhe na duhet. Është shëndetshme me gjitha, po. Është shëndetshme me gjitha. Pa çkase me kë ikim për pushime, duhet të shkojmë edhe të bëjmë pushimet. Po. Ndërkohë sipas sondazhit që unë kisha bërë me miqtë e mi virtuale, me kishat e mia virtuale, sigurisht pjesa më e madhe kishin zgjedhur që t'i kalonin pushimet me fëmijët, pa çka se u qante zemra për të shkuar edhe për të bërë pushime me shoqërinë. Sigurisht që kishte edhe disa komente, por nuk e di se si jemi me kohën, regjia më orienton dhe më thot nëse kam
Okej. Okay. Ditën po e kaloj pato, por darka nuk dua që të më zër pa erën e tyre. Kështu që mund të jetë edhe kjo, gjithë ditën me shoqërinë dhe ndarë shkofli me me fëmijët, Santa. Jo. Një javë me fëmijët, me disa fundjavë me shoqërinë patjetër, me fëmijët sigurisht, edhe pse më kënaqin edhe më lodhin shumë njëkohësisht. Kënaqesh me të dyja, por ka lodhje më shumë sigurisht me fëmijët dhe sigurisht tu jemi të gjithë dakord që ka shumë lodhje me fëmijët, aman janë çarmatosës, ë? Të çlodhin me një gest shumë të vogël. Mirë, pjesa më e madhe e personave të tin do të kishin dëshirë që t'i kalonin me fëmijët padyshim, edhe kështu edhe ashtu. Të gjithë. Dhe nëse do të gjejmë balancë, pra sigurisht që të bënim pushime me fëmijët. Normalisht po kalojnë pushime me vajzat e tyre. Sigurisht, kështu që edhe pse janë më të rritura nga të fëmijët, themi, prapë dëshira e prindit është shumë e madhe që një javë ta kalojnë me familjen. Madje nuk i shijojnë vetëm. Pra, ndaj nuk i shijojnë fare. Është tipikisht shqiptare kjo. Njerëzit pushojnë dhe argëtojnë kur janë me njerëzit më të dashur, kështu që sado që ka lodhje kur çdo gjë është në harmoni, ajo argëtimi ndodh, procesi argëtimi ndodh dhe pushimi e bën efektin e tij. Okej, okay, mirë, lexojmë shpejt e shpejt, më dhan leje nga regjia që lexoj edhe pak me shoqërinë, kam nevojë për relax, veç pak aman, sepse sërish dua me leprushat. Nuk e kam provuar me shoqërinë pa fëmijët. Shpresojmë shumë që ta provosh se duhet një karikim. Me fëmija se nuk më lë brenga që e lash të shijoj edhe me shoqërin. Çfarë mund të themi për këto rastet kështu? Këto brengat, i kemi këto brengat, duhet të jenë këto brengat? Kemi cika të pjesën e vetë sakrifikimit dhe vetë fajsimit për situata që në fakt janë shumë normale. Fakti që një grua mund tjetë një nën, nuk do të thotë që ajo duhet të lë i pas prioritetet e saj, vetë kujdesin, madje në leximet e mia që kam bërë në shumë studime, ndër këshillat më të para që jepeshin për stresin e mamave gjatë pushimeve është mos harroni të kujdeseni për veten fillimisht dhe besoj që dhe kjo pjesa me shoqërinë është pjesë e kujdesit për veten, prandaj nuk duhet neglizhuar dhe nuk duhet parë si po argëtojmë unë dhe fëmijët e mi dhe nuk argëtojmë. Dhe nuk duhet të ndiheni keq mbi të gjitha. Nëse keni mundësinë që ti parkoni edhe pse ngjan shumë shëmtuar fëmijët diku, sigurisht merrni kohë për veten tuaj sepse dhe ju keni nevojë të çlodheni. Jeni 365 ditë Lux, kjo pjesa nëse do të dalësh me shoqërinë apo jo. Se nga pushime mund të kalosh në një darkë të thjeshtë dhe darka, darka, fillon me një darkë, pastaj me një pasdite të tërë, pastaj me një ditë, pastaj me simuluar veten. Po. Okej. Me fëmijët varet nga mosha e tyre, kam fatin të kem pushime vetëm me familjen edhe çift. Edhe çifti është shumë rëndësishëm, ëh, të kalosh pushime në çift. Absolutisht. Apo edhe kjo është luks, Anta. Besoj që të gjithë do ishin të gatshëm. Jo, jam dakord që edhe jo vë dakord, po është më se nevojshme të kalosh çip. Sigurisht nëse ke fëmijë shumë të vegjël nuk mund largohesh shumë nga ta. Ose për shumë gjatë. Po pra, jo për shumë gjatë, po një fundjavë, një fundjavë mund ta bësh një fundjavë. Megjithatë kam përshtypjen që nëse do të kishim një kombinim të familjes, shoqërisë, vjerrit, vjerrës, mamës, bashkëshortëve të pesë ditëve. Ne të plasnim të gjithë së bashku dhe pastaj të shkonim të kalonim pushime vetëm. Besoj që mund t'ja dilim. Se do lodheshim, do kishim nevojë për vete. Faleminderit shumë që ishit me mua. Ma zbukuruat pasditën në këtë faleminderit të fundit, edhe pushime të gëzuara, vazhdim të mbarë të pushimeve, kalofsh bukur edhe me prindrit. Edhe pse me qejf nuk do të shkoje fare, po nuk do ja themi mamit dhe babait të. Ndërkohë ju vazhdoni të qëndroni me mua, sepse vetëm pas pak do ju prezantojmë një familje kaq të bukur, po kaq të bukur, sa që ajo vajza e vogël po më shton dëshirën që unë të bëhem mami një vajze. Vetëm pas pak.